Mirë përsëri bashkë ndërruar shikues drejt për drejt në rubrikën Opinion me gazetarin Ben Andoni. Do të jem tani në një bisedë për të prekur disa çështje kryesore të këtyre ditëve. Ben, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se vjen. Tani si me atmosferën tonë politike, zhvillimet e fundit, me fokus dhe kryefjalë negociatat që duket se kanë bërë përpara, tymi bardh, le të themi kështu, e kemi quajtur. Si kanë rezultuar, sepse pozitivisht pa tjetër, po si u shkua dhe në të rrugë? Zakonisht ju e dini që negociatat asnjëherë nuk shpallen, asnjëherë nuk të rregohen. Dhe për këtë kemi shembujt të 17 majt dhe mbi gjitha viti 2008. Por, akoma nuk ka dalë produkti, nuk ka dalë letra, mbi të cilën mund të gjykojnë. Duket që Partia Socialiste ka marrë maksimumin e gjëra për të cilët ajo ka nevojë. E para është normaliteti, e dyta është qasja përse i përket komisioneve. Ju e dini për shembull disa nga komisionet kryesore që duhet ta trandin, ishte çështja me Gonigal, ishte çështja e udhëtimeve të Zotit Rama, është çështja e Durrësit, që është çështje shumë e madhe shqiptare, por mua duhet ishte edhe Butrinti. Është çështje jashtëzakonisht e madhe, shumë e ndjeshme për trashëgiminë tonë kulturore. Megjithatë, është dhënë udhë për dy komisione. Komisioni i parë që ka lidhje me shëndetësinë ka marrë udhë tashmë. Dhe madje kemi dhe produkte, sepse jo vetëm ka njerëz pas hekurave, po ka pothuajse spare, çështja është gati drejt. Përpara se të shkojmë padashur të ndërpres, përpara se të shkojmë këto dy komisione të cilat janë përzgjedhur, ju thatë që nuk tregohen negociatat. Në fakt e kemi patur ne këtë mënyrë kaq të sofistikuar për të mos u dekonspiruar këto negociata? Jo, për një arsye të vetme, që negociatat përmbajnë element mirëfilli të pedigrisë të dy partive kryesore që bëjnë ligjin në vendin tonë. Dhe atje ku cënohen PD-ja dhe PS-ja, në sensin tim unë tashmë partinë rithemelimin do ta marrë si parti demokratike, asnjëherë gjërat më të prekshme nuk përdoren. Dhe ju keni parë që ka rënë retorika e Zotit Berisha, më falni, ka një zbritje ndoshta dhe shmangje të socializmit dhe mënyrës se si ata janë përballur për ta treguar arveshe, dhe nga ana tjetër, ka një shtyrë relative e para për të fituar peshën ke grupi rithemelimit, ku bashkimi akoma nuk po e tregon atë masën e duhur për t'ju paraqitur probleme, ashtu si nga Partia Socialiste që është më e lehtë, për arsyeën e vetme që forca e zërit të Zotit Rama prevalon mbi gjithçka tjetër. Megjithatë tani se si duket që do të kemi seanca në normalitet, se nga ajo çka kemi parë deri tani ka qenë një zallamahi e vërtet, por qëndrojmë pak e komisionet që po përmendet. Patjetër. Ka diçka në sensin e komisioneve. Përsa i përket qasjes së Partisë Demokratike rithemelimit, ju me të drejtë ndalet ke kjo për arsyeën e vetme se pse u deshën 5 muaj. Nuk u deshën më pak. Që prej tetorit kjo situatë. Arsyeën e vetme që jo vetëm i mori kohë procesit të reformës zgjedhore, por nga ana tjetër kaluan disa nga ligjet më me peshë për vendin tonë, që është buxheti. Patjetër. Janë të tjera të cilat nuk kanë pasur korrumin e nevojshëm. Kujt i mungoi më tepër vullneti? Po mendoj që është pjesë e qasjes jo të mirë të rithemelimit. Dhe përfitimit të jashtëzakonshëm që ka bërë Partia Socialiste në këtë rast. Dhe në mendimin tim, mendoj që administrata e kuvendit dhe zonja Nikola ka treguar në shumë momente që nuk del dot nga pesha e Partisë Socialiste. Ky ka qenë një lajm jo i mirë në të gjithë kohë, për arsyeën e vetme që thjesht me pozicionin e saj kishte mundësi që palve të tregonte sinoret dhe mbi gjitha të tregonte që institucioni saj ishte institucion realisht jashtë palve. Por nuk e kemi parë këtë. Dhe artikulimi zonjës Nikola disa herë, më vjen keq ta them, megjithëse është më i matur, këtë nuk mund ta mohoj,
por lë shumë për të dëshiruar. Në fakt ka qenë emri më I shigjetuar nga ana opozitës, zonja Shkolla. Po sepse atë kishim përballë. Zoti Rama, ju e keni parë që arrin edhe në momentet kryesore, ose dalja as për interpelancat. Ndërkohë që njerëzit e tjerë nuk përbëjnë lajm për I themelimin, sepse I tillë është mandati I tretë I Zotit Rama, që ministrat e tij janë ministra gati pas e gjithë pesha bie ke zonja Spiropali që ka atribute pak të veçanta dhe që mund të kumtoj diçka më shumë. Ndalim pak tek ata zëra që ishin kundër të gjithës kësaj, apo duke e trajtuar fenomenin ndryshe, përmendur rastin e Salianit në të gjithën këtë pjesë të negociatave. Besoj që është në pozicion të vështirë. Është në pozicion të vështirë e para për rrugën që do marri amnistia. Ju e dini që është interesi ti personal. E dyta, nga pesha shumë e madhe që mori kooptimi I Zotit Gjek Markaj me Zotin Bardhi. E duket që Zotin Bardhi të shi është kali betejës për I themelimin, duket që e imbarte edhe atributet të tjera. Besoj që brënda duhet këtë edhe të themi këshillat të tuajve, po tuajt nuk ka njërë akoma. Shumë si të shynë në riparimin e kodit sjedhor 4 vjetë më parë, kur më vjen kështë të themë, ndikimi tuajve ka qenë gati në përmasa jo të mira për demokracinë shqiptare. Ma qarë. Duhet ju pyes pak tani, ben për dy figura, po sigurisht se në të shpozita janë tani. Duhet a njësë me Zotin Berisha në balkonin poshtë të cilit, po mbahet çdo pas dite një protest që prej 30 djetorit ku është në arrest të shtëpie, fion duket më tepër tani si një procedur që kryhet çdo pas dite për të shkuar për protestuar tek shtëpia e Zotit Berisha. Me të gjitha këto zhvillime, si qëndron Berisha, sepse rithemelimi ka dhe sytë drejtësartë, nësa po jo, po ky raport tani si është? Unë do doja që rithemelimi ti kishte sytë në të armë, por kam përshtypjen që rithemelimi shkon deri në vitin 2025. Aq. Për arsyen e vetme që do kishim tani, sidomos në procesin e bashkimit, një platformë.